Një nisme e re cila synon fuqizimin ekonomik të zonave malore për të zhvilluar edhe më shumë turizmin, po ndërmerret nga Ministria e Ekonomisë. Në draftin e publikuar për konsultim publik, të gjithë qytetarët apo bizneset që nga procesi i inventarizimit të pronave shtetërore janë shpallur si posedues faktik të tyre, do t'u jepet e drejta të fitojnë pronësinë ligjërisht të këtyre pasurive. Këta posedues faktik do të aplikojnë për të blerë pronën me tarifën simbolike 1 euro, me kushtin e vetëm që të vërtetojnë se kanë më shumë se 10 vite që e shfrytëzojnë pronën shtetërore dhe të paraqesin një plan biznesi për ta zhvilluar atë. Ky projekt ligj vjen në kuadër të nismës Investon në tokën tënde, paketa e maleve cilat synon të ofrojë një qasje alternative për tërheqjen e investimeve direkte. Me miratimin e këtij projekt ligji do të bëhet i mundur edhe konsolidimi i pronës përmes plotësimit të dokumentacionit të pronësisë sipas ligjeve në fuqi. Por jo të gjitha pronat shtetërore ku ka një posedues faktik do të përfitojnë nga shitja e pronës, pasi do të jetë këshilli i ministrave që do të miratojë zonat me përparësi zhvillimi. Kjo nismë vjen pas asaj të investimeve strategjike që u përqendrua kryesisht në hotele dhe resorte përgjatë vijës bregdetare, ku prona shtetërore u vendosën në dispozicion të privatit.